Ajo që kam ka pëlqy shumë në A.U.K është mundësia e kombinimit të teorisë dhe praktikës që kjo të bën më të përgatitur për tregun e punës. Falë për vojës dhe njërive që i kom marrë në A.U.K, unë sot udhëheqi një fondacion humanitar për një sistem më të mirë shëndetësor për nanat dhe fëmijët. 63% e të diplomuarve të RIT Kosovë që kanë vijuar studimet master, kanë fituar bursa jashtë vendit. RIT Kosovë.